Përshëndetje Agam, përshëndetje Hona. Përshëndetje. A kisha mujtë unë me nejtë sot që tu se jem shumë rahat edhe veç me orë njerës të une. No, po që vinë ata të veç lirë. Mos shku. A mo erdhën, unë e kesh të nejtë edhe erdhë kjo zoja, ma herë të tha, kishë mujtë tha me qitë që djallë në vugën në televizion. Që? Përshëndetje. Që do me në thonë kjo është. Për mirë dita. Mirë dita. Jo, pas ka emocione djolin, mos e kusht djolin. Për këtë fëmijëve, gjeni i vogël. O shumë i zgjut. Po. O shumë i zgjut, po ka i vjen morrë me fol. Ka emocione. Pak trema e kam mes. Okej, na pe bën sfidë me ty dhe ja jepni dhuratë edhe këna djolit. Edhe është i lodhën për gjom, sa o shumë i zgjut. Ah, ç'u shtojmë kohën në vonë sfal shakor kur ndelje kamera për para. Shumë probleme në fund. Ç'u shkë jamni mos pari? Unë Farije. Farije, atë pëlqen amni. Po ç'u shë? Kush ta kalon? Ma kanë lonë në gjyshe më doket. Me posë mundë si me ndru amnin tënë, që shek shë lonë të amnin vetit? Nuk di, se së më doket asë një amnin maj mirë se që kë. Normal që së doket për hajt një menu që ta është edhe thuna. Just angry. Ta është i pranverë, si e në ansinin e pranverës. Pranverë, okej, po më pranverë. Mas jemi në komodit edhe je bashk me gjallin a nipin? Nipin. Nipin? Une po jarab dy astekat komoditës. Një për ty? Shumë. I gëzofshit. Faleminderit. E inshalla Kosova ka gjithë mirat e botës. Faleminderit.